Edhe mesatarja tregon që ka qenë një nga veprimet, qëllimet për të ulur cilësinë e pranimit të shkollës magistraturës. Edhe mesa duket edhe mjet mesatarës nuk arritën ta bëjnë këtë gjë, sepse në fund fundit ja ky testi logjik inteligjencës dhe testi gjuhës i filtrojnë në mënyrë të çuditshme. Edhe unë kur e pash nga pyetja nga informacionet që mora kështu jo publikisht, ishin ndikum shumë se 450 kandidatë. Dhe testin logjik kanë kaluar diku te 15-16% e tyre. Është e drejtë, mund të jetë shumë e drejtë. Unë nuk natyrisht nuk kam drejtë ndryrim në cilësinë e provimit. Se sa po themi vështirë ose jo i vështirë është testi inteligjencës, dhe kjo duhet të jetë për mua i vështirë, sepse thash, jemi në profesion ekselente, në gjyqtarë dhe prokurorë që kanë fatet e shoqërisë tonë në dorën të ardhmen. Dhe kjo ka qenë tentativë mendoj, unë kam thënë kjo tentativë përsëri për të relativizuar cilësinë, për të ulur cilësinë e pranimit të shkollës magistraturës.